Ne palë arbitrimin dhe pa komunikushmërinë e tij, ne dallimin e tij pa varësinë e ndarjen nga tërë bota krijuar.
Zotin nga njëherë shihet në linjen semantike e filologjike të një shejtit ose të shejtrisë. Atëherë thuhet se
Shaitriya ezotit që ndron në trashëndencën e tij, në pa arritshmërinë dhe pa komunikueshmërinë e tij, në dallimin e tij, pa varësinë e ndarjen nga tërë bota krijuara. Zoti është shenjë. Me gjitha të Biblia paraqet shejtnin e Zotit dhe në aspektin e jetës përjetshme dhe të përkryer që përhapërt në botën e mes njerëzve dhe që mund të asimilohet me mas e në mënyra të ndryshme. Kremtohet zemërgjansia e pafund e pnaldit, mëshira e tij, dashuria e tij, drejtësia e tij, besimi i pathyshëm ndaj tij dhe ndaj premtimeve të tij. Shejtria e Zotit duket në kënaqësinë që ai vend mbi disa njerëz që e ndjekin, në një stil të veçantë jete. Ai don më shumë patriarket si Abrahamin, Isakun, Jakobin. Ai don profet dhe u flet aty me sikur se çfarë me Izai, me Jeremin, me Ezekielin e me të tjerë. Paraqitjet në përmjet të disa mbretëreve si çfarë me Davidin, ka një kujdes veçan për të barfit e jakës. Edhe në këto personaje a ndonë, ate që i pëlqen ati, a shejtria në të cilën shëh të reflektuar tritën e ti qëllore, ajo që nuk i pëlqen, ashtë e kundër të shejtris, sepse ashtë ije e erë që amullon njëzve shejtrin e ti hyrore. Zoti e vlerëson besimin, bindjen, lutjen e Abrahamit, besimin autentik të Abelit, putësin e Mojzehit, besnikrin në beslidhin e Elisë. Nuk i pëlqen mospinja, menimalsia, vrasja, mjeshtra, padrejtësia, gjelozia dhe vese tjera. Kriteri i shejtris i dhan nga i shejtrushmi ashtë ligji i ti. Drita e djelit të shejtris reflektohet në fjallin e ti, që është manifestimi i jetës intime të Trinisë Shenjtë. Zoti e ka treguar në mënyra të ndryshme shejtrinë e vetë në beslidhjen e jetës, por vetëm në Krishtin u arrit auto-manifestimi i plot i Zotit të Shenjtë. Në Krishtin njerëzit përmbushen shejtrinë e Zotit. Kush sheh Krishtin, sheh Zotin të Shenjtë. Krishti, me gjithatë, nuk ka shkënaqur që t'i jetë epifania e vetme dhe e plot e shejtrisë të atit, por u ka dhënë njerëzve burimet më të vlefshme për t'i bërë pjesëmarrës. Këtë e bëri duke ofruar vetveten si model, si drejtues dhe si rrugë. Dëgjimi dhe praktika e fjalës së tij, pagëzimi, eukaristia dhe të gjithë jeta sakramentore, duke përfshirë edhe lutjen, janë mënyrat më të komunikuara me shejtrinë e tij, ashtu siç bajnë shermenet me hapi. Në mënyrat e tila një luft futet në qarkullimin e shejtrisë. Krishti në përmjet të këtëne mënyrave komunikon dhëratin e tij të shejtrisë pra shpirtin shenjtë. Ja shejtria. Krishti është shejtria e përjetshme, e shprehur dhe e komunikuar në kohë. Sa më shumë njerëzit bëhen kopje perfekte të Krishtit dhe komunikojnë në mënyrë intime me te, aq më shumë janë të shenjtë. Kisha sot kemton këtë dhojë shejtërie të pakun, ndryshimesh dhe shkallesh. Por shenja dalluse me të gjithmonë Krishti, shejti i Zotit, bire vetë shejti. Ky diell ka reflekse të pakunme, çdo shejt nuk pasqyron veçse disa nga rrezet minore. Në tërësinë e tyre, të shumë porshme dhe të shumë ngjyrshme, paraqesin më mirë pasurinë e punimit universal të shejtërisë. Shejtit janë miqtë të Zotit. Janë po ashtu edhe miqtë të njerëzimit. Ata janë miqtë më të mëdhej sepse në anën e tyre dëshmojnë praninë dhe dashurinë e Zotit në këtë botë dhe në këtë jetë. Tregojnë se shejtria, mirësia, përsosmëria, udhata, pendesa, vërtyti, është i mundshëm edhe për njerëz. Kuptohet, jo me fuqinë e tyre, por para si gjithash në bashkëpunim me Zotin dhe me të afërmin në bashkësinë kristiane. Ata janë shembull, janë orientim, janë frymëzim për nesi dhe nërvjetës.
tek me val, mor bota në rëm, lutet dhe gjanin, me lutet e shnanohet të padurës. Për shumë arsye figura e shnanohet, i ka fashinuar njerëzit gjatë krejtë saj kohë. Thërësia e shkrimeve të tia, një shmeria e thellë e fjales të Zotit, dhe qartësia e jashtëzakonshme e menimeve të tia, ka impresionuar edhe studiusit më të mëdhej të teologjisë dhe të spiritualitetit. Përdije e zotëri, meritoj të thirë arka e beslidhjes e maji i heretikve, për çka papa filli dhe mëlet e deklaroj përdijetarë të kishës. Fuqia në mjekësia ka bërë që një mori e malë e njerëzve, nga besimet e ndryshme, nga çdo shpres njerëzore të drejtohen për mi, për një mëshvim, për shëndet, për kurajo, për përbaluar shtërësi të jetës. Akademik dhe matë famshëm të botës e kanë cilësuar të sikur fenomen Antonian, që ka prekur në një mënyrë jetën e çdo njeriu fatale. Mrekulli, që ka bërë shenjë që shënuar gjatë dhe pas vdekjes, siçi flasin çarë për ndërhyrjen e Zotit, fuqinë dhe mjeltësinë e tij, kujdesin dhe dashurinë për njeriu, që sa për veçanë. Por, mrekullia më e madhe e shenjtit, pa dyshim është populariteti i tij, prania e tij në çdo vend, në çdo kishë e në çdo njeri. Nërmjetësimi i tij tek Zoti është i shmit pinëse se ai është i gjallë, se ai është i pranishëm dhe vepruar gjithnjë në kishë, nër besimtar, në çdo rast apo në çdo nevojë. Ai është nima e shpejtë dhe më e para para Zotit e para njerëzve nevojtarë. Me rastin e 800 vjetorit të lindjes të Shnadon, Papa John Pauli i dytë i ka drejtuar A. Lanfranco Servinit, kryetarit të bashkësisë franciskane, një letër apostolike në të cilën në të tjera shkruan: duhet që të gjithë së bashku banit dhe besimtar të zbulojnë me përshpirtëri të sinqertë personalitetin e Shnadon, t'i studiojmë shtektimet e tia shpirtërore, t'i kuptojmë ma mirë vërtitet e tia. Sot, vazhdon Papa, kemi nevojë për një katekes të përtrije, të themeluar në fjallin e Zotit, si në mos në ungjil që të krishten të mund të kuptojnë rishtas vlerën e zbulimit të fejtë. Bota e tërshme, si kur se la jo e sotmja, ka pa dëshim shumë dalime, në rëshime në pëtë kuptime, si dhe në vëtrime. Mirë po, me të gjithmonë aktuale prania e Zotit, dashuria e ti najte apërme, me të të feja si kurse fuqi frëmzuse dhe zbatuse, për një botë të reje ma të mirë, jeta e vërtyqme, lufta kundra djallit, kundra mkatit e kundra steqes. Për zëdit, miliona njërë shtektojnë në Padova, në bazilikën e shajt të kvarin ti për të tafuar për së apërmi në shajti, por jo vetëm në Padova. Por edhe në shenjtënorën e Sebastes këtë në lash. Me qindra e mija shtektarë, të tri besimeve shtektojnë dhe bajnë për kushtimet e veta në lerë të shenjtit ma popullor të kopit qiptarë. Historia e kësaj shenjtënore është historia tragjike e popullit qiptarë të këtë në 50 vjetë dhe buje. Kjo që shpalë, si kur sezon e naluar ose zonë pushtarake, në qërëshorin e vjetit 1966, që i pare që u mërë. Një vit mrapa, në shkurtin e vitit 1967, qeveria komuniste, duke u shëhur pas rinis studentore revolucionare, si kur se e quishin ata në ko, në kryin e shtapin për shtukjen e 50.000 fetare dhe zakonive prapanike në Tojza, ashtë titullu që ata i kanë dhanë, e shkatëroj këtë shejtënore. E këtë ishte paralegrimi i të gjithë atyre surmeve satanike shkatërimtare që jetë historia kundra të gjithë objekteve fetare në marë Shqipëri. Rinxallja filloj në 13 qërëshor në 1919. Mira shtektarë vlodhe në ratë shejtënore së shkatruar. Jo për të marë pjesë në piknik, si kur se e interpretuar mas media të asaj kohë, por për të nëruar shajtë në shënëruar. Duke
ju falenduar pamirësis, angazhimit e kontributit të Antonianën të Bolonjës, që I doja unërtue dhe u inaugurue me 2 maj të këti vitë. Fjallë që I lezum ma parë në këtë mesh të marrën nga libri Izaisë profet, mund t'i aplikoj ma që bukur shajtë të sëqen. Shpirti I Zotit ishte mite, sepse ai e shuguroj dhe e dërgoj për cjallë për vujtëve lajme. Të gëzush, të lajme të gëzushme, të shirbej ata që kanë zemrën e plasë, të shpallë të rëbrumë me liri, të përgosve që liri, të shpallë vitin e hirit të Zotit, të ngushlojnë të gjithë ata që qarë. Shpirti Zotit e dërgoj, sepse me 30 që shërë 1990, që një ditë që para najmëroj, agimin e ditës e nej, që dhe të kvente lirin e besimit të shprekjes e tjera që ja ka thadruhe Zoti njeri jo në kemin e ti. I përkën ishna nukë, pas qërë e vërtet dashurije, janë të pa numër të allot qiterë, dhimma që të zbukë, varë të pa mjekushme që të shërënë, banë që dhe ne të kemi këtë dashurije, në një moshë që të duhe një një tjetëme, ti falim ata që në kanë pyhe, Ti shlim dore në pajtimi të cilit bla, me një muhe e me mushluhe një rumë e trajume ashtu të. Në shpërdim të mëkateve, bëni këte dhe përkujtimin të ti. Zitën nga uzi shëllëgusit, dhe si pas mësimit e ti hinërë, dhe të marim guzim e të tomi të gjithë se bashku, ati I më. Si të qilë, shenjë në gjokë, e mërë, ardë me mija jote, u bangu me sa jote, qinë qilë ashtë të mbe, u këndonë të përdiqme, e në neve sot, në ne fajtën prate tona, si një mëna fajtër tonë, Mos në dhe me rane keq, por ergo nga prej gjithë keq. Në rjo, po të lutëm e zotë prej të gjithë aftësive, dhe për njësim të ndër e e po Paqja në politikë në shkollë, paqja në familje, paqja në zonjeri, paqja në të jetë në kishë, paqja qëpë me ty, Gjithë të kësaj ditë të kësaj feste, është një knasi e posaqme, një nere privilegjë, e mund tam
Той пърку ту ет калюмен, еленігіри посачен презодит, ми е гріш, президентин републік шепетуин, ваш стіс, дитя, шлюшен дитя. Spari do të shoj, të shpreh gushlimin tim të thellë. Familjeve militore që humbën dje njerëz të dashur dhe urimin tim për shërim të shpejt të plagosurve të tjerë në aksidentin e Gziqit. Por unë gjithashtu uroj nga zemra ose bashkoj urimin tim, me të gjënën në shkaku barë, të velor, i mbjetesës sërë, ndaj të gjitha pushtimëve dërme që kemi përjetuar në ultimin tonë të gjatë. Por po që qëndronë dhe arsyeja supreme e tolerancë shtetare të kombit shqiptarë, pra me sikon, në bashko gjaku, gjura, prejardja, por në gjitha në bashko ideali i rrisë, dhe shkullerë është të klasaj, besimi falë kur të këzoti. Prandaj dhe një shtojnë tërë, të Oh, you're
Sergis Mor. Oi, Shano, et in Dio, Shorse, Ruiz, et Sergis Mor. Forget it, I'm with it, I need you. She does for me, I'm a Zin. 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 I'm a